Në ndajnë pa korë për të hyrë zyrtaresh në muajnë e shenjtë musliman, muajnë e Ramazanit. Për 30 ditë agjëruesit islam do të privohen vullnetarisht nga shumë aktivitetet që i bëhen zakonisht çdo ditë, si shenjë respekti që kanë për Zotin dhe fenë. E gjatë këtij muaji të shenjtë për muslimanët, edhe disa nga artistët tanë do agjërojnë. Disa nga artistët që i qëndrojnë besnik këtij muaji dhe agjërimit janë Big Mama, MC Kresha, Arta Bajrami, Gili, Leonora Jakupi, Lidri Vula, Lyrical Son, Goldie G e Adrian Gozo. E neve nuk nga mbetë tjetër, vetëm si t'i urojmë agjërim sa më të letë të gjithë besimtarë dhe musliman.